Ministri e mbrojtjes ka bërë të ditur se në kuadrë të bashkëpunimit me Shqipërin për forësën e sigurisë të Kosovës është mundësuar në në bazën aerore të Farkës. Në kuadrë të bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes në mes të Kosovës e Shqipëris, pilotët e FSK-s kanë filluar të ndjegi në bazën aerore të Farkës, programin e rifreskimit teorik dhe praktik të fluturimeve me helikopter i të tyrueshën për e kujpashit për të mbajdu reflekset e fluturimit. Për mes një komunikate për medjen nga këtë dikaster është nëse dhe Ministri Mbrojtjes e Jupë Macedonsit dhe homologujti nga Shqipria Niko Peleshi ka në shprehu ka dishmëri për të rritur bashkëpunimin. Ministri Macedonsi u shprehu minjohës për vullnetin dhe për kushtimin e homologu të ti nga Shqipria, Ministrit Niko Peleshi për të rritur bashkëpunimin dhe për të mbështetur fësëkën në ndërtimin e kapaciteteve të reja.